5 emigrant humbën jetën gjatë një tentative për të kaluar kanalin anglez, tha policia franceze të martën. Një fëmijë ishte mes trupave të pajet të gjetur në plazhin Vimer në veri të Francës. Roja bregdetare franceze tha se emigrantët po përpiqeshin të shkonin në Mbretërinë e Bashkuar me një varg të mbingarkuar me njerëz që kishte të paktën 110 persona në bord. Një operacion i gjerë kërkim shpëtimi po zhvillohet ndërsa rreth 100 emigrant u shpëtuan nga një anije e marinës franceze dhe po dërgohen në qytetin Boulogne. Tragjedia vjen disa orë pasi u miratua projekt ligji diskutueshëm i qeverisë së Mbretërisë së Bashkuar për Ruandën, i cili synon të pengojë emigrantët që të kalojnë kanalin anglez me varka të vogla. Sekretari i Brendshëm i Britanisë, James Cleverly, bëri thirrje për ndalimin e tragjedive të tilla. Qeveria po bën gjithçka që mundet për t'i dhënë fund trafikimit të qenieve njerëzore, tha ai. Parlamenti britanik miratoi të hënën pas një seance të gjatë dhe disa muajsh debate projekt ligjin e kryeministrit Rishi Sunak për emigrantët. Legjislacioni kaloi në dhomën e komunave me 306 vota pro dhe 229 kundër dhe e përcakton Ruandën si një vend të sigurt. Planet e diskutueshme të qeverisë së Mbretërisë së Bashkuar për deportimin e azil kërkuesve në vendin afrikan zgjidhën pengesën e tyre të fundit, pasi dhoma e lordëve e cila e kishte kthyer në mënyrë të përsëritur legjislacionin, këtë herë ra dakord të mos bënte asnjë ndryshim. Kryeministri Rishi Sunak tha se fluturimet e dëbimit të azil kërkuesve drejt Ruandës pritet të fillojnë brenda 3 muajve.